si një përgjigje edhe për sondazhin tuaj që për mua Silvio duhet ta mbyll këtë sezon dhe më pas bëhet. Ti thua duhet ta mbylli. Do ta mbyll sezon dhe më pas bëhet. Dgjoj, duke parë se si ecin ngjarjet në futboll. Pra, domethënë nuk ka më ndeshje miqësore. Ti mendon që një trajneri duhet fillojë në fillimin e një edicioni të ri? Po normalisht mos gaboj vitin tjetër fillon me një Nations League apo jo? Po viti tjetër është me Nations League dhe pas me eliminatorët e Europian. Mund të jetë një moment i mirë për të filluar me një trajner të ri. Ka një duhet ta përfundoj. Nuk është ka një bonus kjo. Domethënë ti e konsideron këtë të përfundojmë kontratën me Silvinion apo t'i japim dhe një shans deri në 4 ndeshjet që kanë mbetur? Për gjithë bilancin që ka, besoj që duhet t'i japim shansin për ta mbyllur këtë edicion dhe për të provuar të luajë të gjitha mundësitë që ka në këto eliminatore. Ndeshjet me Letonin për mua nuk janë në total dhe në një përqindje maksimale vetëm detyrë e trajnerit. Këto janë ndeshje që fitohen nga lojtarët. Dhe ajo që dalloi qartë ishte që një pjesë e lojtarëve nuk e kishin atë Po mirë, si shpjegohet që shumë nga angazhim më maksimal. Po shoh edhe deklaratat e Kushtës, Afizit, thonë që trajneri nuk bëri maksimumin e vet për ta fituar këtë ndeshje. Pra largimi i brojtës nga formacioni, mos synimi i një skuadre më sulmuese në minutat e fundit, djegja e një zëvendësimi që mund të ishte Hasani, ndoshta një alternativë për të luajtur në ato pak minuta. Pra këto janë disa rezultate që trajneri nuk bëri maksimumin e vet për ta fituar atë ndeshje. Kjo është ajo që përmenda, pra që trajneri gjithë këtë periudhë nuk arriti të krijojë një plan B. Gjithsesi, për mua ka merita që ka administruar gjithë grupin e lojtarëve, ja ka dhënë shansin më të mirëve që ne kemi në qarkullim. Kujtoj që ka thirrur në grumbullim 48 lojtarë për ekimin kombëtar dhe i ka dhënë minuta 39 prej tyre. Është një shifër e konsiderueshme dhe çdo kush që ka dashur të fitojë besimin apo bluzën e kombëtarës, shansin e ka patur aty. Pra sa i përket shifrave ti thosh që ai duhet të vazhdojë. Të paktën të ketë një shans deri në fund sezonit. Absolutisht po, sepse edhe trajneri që do të vijë nuk është se po i lë tani një kursi të hapur ti dhe ai do të provojë të bëjë mrekullin. Cili do që të vijë për mua ka një përqindje shumë të ulët, në mos nuk ka fare për të tentuar të kapë vendin e dytë. Si mund të ndihet Silvinho kur e di shumë mirë që ka mbetur dhe 4 ndeshje dhe mbas 4 ndeshjeve do të largohet? Si mund të ndihet një trajner që di që nuk do të rinovohet kontrata? Trajneri ka të përcaktuar atë datën e skadencës kontratës. Ai di që është në fillim që unë jam trajneri i kësaj skuadre deri në këtë datë. Dhe do të provoj të justifikoj këtë kontratë të besim për të tentuar të marrë më të mirën e tij. Në qoftë se do heqim Silvinion, do kesh punë të mëdha, do investojmë shumë për te Silvinion, sepse ka sjellë politika, ka sjellë vetë kryeministri. Po. Do investim, do punë me heq Silvinion. Do tradhti, kur themi punë, do tradhti të mëdha, do shumë si kjo ndeshje me Letonin. Mos qesh fare. Më prisë që ndeshjen e radhës. Se ty do të marrësh llafë, se ty të ndeshje me hyllin na but në gjumë. Po çfarë do bëjë ka ndeshje? Ai ka 4 ndeshje, ajo s'ka 4 ndeshje, ka 10 sezon tjetër mos ka ndeshjes. Nuk e heq dot Duka, po e hoqë Silvinion i kën vet. Kujtohet se thoshim ne ik Rama, tani ik Silvinion, po Silvinion po iku do marrë Dukun me vete. Po mund të marr Ramën me vete, kujt di. Po nuk e merr dot Ramën vete. Përpara se të marrë do marrë atë. Po